Hetimet e policisë kanë hedhur dritë për detajet e reja në lidhje me ekzekutimin mafioz të 40 vjeçarit Ekuran Billa. Në momentin e vrasjes, Billa ka qenë duke komunikuar në telefon, pikërisht me të dashurën e tij, Adiola Lakra, vajza që u arrestua dje nga policia. Nga hetimet ka rezultuar se vajza kishte lënë takim me 40 vjeçarin në vendin ku ky i fundit mbeti i vrar. Nga hetimet rezulton se 26 vjeçari është përdorur si karrem nga Viktor Marku dhe Sebastian Mali për të vrar Billën. Vet Adiola Lakra ka pranuar se është paguar nga Viktor Marku, vëllai i prel Markut, që Ekuran Billa vrau në Angli në vitin 2006 për t'i dhënë informacion mbi vendodhjen e tij, por theksoi se nuk kishte dieni që do e vristin. Mësohet se ajo ishte lidhur para një viti me Billën, sapo ai kishte dalë nga burgu i Fushkrujes. Gjithashtu u zbulua se Adiola është e njohura e Sebastian Malit, dhe ai i ka kërkuar duke i dhënë edhe para që të flirtonte me Billën për të mësuar më tepër rreth tij. Policia deri në këto momente ka arrestuar 3 persona, Viktor Markun si dyshuari kryesor i vrasjes, e ndërkohë ka rënë pranga edhe nipi i tij, Sebastian Mali, si dhe së fundmi Adiola Lakra.